أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجد الأفديت فلندريمة ينبتن بر الله سبحانه وتعالى. Zotin tonë falenderojmë, prej ti i falë dhe udhëzim e kërkojmë, nërsa salavatët dhe selamat për shëndetit më të lavdishme me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu wa salam, shokëve të ti, familës të ti dhe çdo muslimani cili ndjek rrugën e ti më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar vëzër, të vazhdojmë në ciklin të se kemi hapur për disa vite. Jemi në fundin e surës Al-Baqara, edhe katër faqe përfundojmë këtë surë të begat të Zotit Subhanahu wa Teala. Vera e surës Al-Baqara, vëzër, është përsëritur gati në çdo ligjërat, edhe çdo herë do të përsëritet, nga se surja më e madhe në Kur'an është surja Al-Baqara. Andaj ka thënë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an." A dini se ai Imam Muslimi nga pejgamberi alaihi salatu wasalam ka thënë alaihi salatu wasalam, "Lexoni Kur'anin, lexoni Kur'anin." Pastaj ka thënë اقرأوا سورة البقرة، لزوني سورة البقرة مثكس، را لزوني قرآن صد كني منسي سورة البقرة لزوني مثكس تفشان. قال بن غمبير عليه الصلاة والسلام، فإن أخذها بركة ماريا اكساي سورة لزيم اكساي سورة بركة إمال بغتي بلوك إمال وتركها حسرة ذلريا ذي بركتيسي اكساي سورة حسرة إمال، është një humbje dhe dështim i madh i atij i cili nuk e mëson surën Al-Baqara. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Wala tastati'u," dhe nuk kanë mundësi më ushtyj me këtë sure Al-Batala, ata të cilët janë batallxhi. Batallxhi kanë thënë dietarët, ata të cilët kanë takat apo ata të cilët janë sihirbaz. Pra dy kuptime, ata të cilët janë sihirbaz nuk mundën më ushtyj me surën Al-Baqara. Kush mbrohet me surën Al-Baqara, s'ka mundësi shejtani mja tolovit ati jetën. Dhe gjithashtu ka arnë komend se dembelet s'kan mundësim le dzu këtë surë. Po njërës të gjallë, njërës të cilat kanë ambicje dhe vullnet, e lezojnë surën Al-Baqara, e lusim zotin ton të bare kjo e tjala, që Allah të naban i thtar të surës Al-Baqara. Dhe zërë, jemi të ka jetit 269, dhe përmendëm pas disa prej ajeteve që i kaluam nga surja Al-Baqara, ku Zoti jonë te bareke ve teala na foli për sadakat, për lëmoshat, për dhënien e pasurive për hir të Zotit subhanahu ve teala. Dhe përmendëm se do të ndalemi pak më gjatë me ajetin 269, nga se është ajeti i cili meriton të ndalemi pak më gjatë, nga se ka të bëjë me urtësinë dhe çfarë është urtësia. Thot Zoti jonë te bareke ve teala në Kur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. تزوتي يون تبارك وتعالى الله إيا يب أرسين كود تدوي آي الله نبوفي ترشوا آي أرسين ومن يؤت الحكمة تزوتي يون جل جلاله اي كود دو چه إيبت أرتسية إيجدان خير مض إيجدان خير مض ثوت زوتي يون جل جلالو por për ta kuptuar dhe kujtuar kët mirësi dhe kët begati s'kan mundsi pos njerëzit e mëshëm. Pos njerëzit e mëshëm. Dhe e shpjeguam vezën ligjëratën e kaluar se çfarë kanë thënë dietarët nga komentet e tyre, duke filluar nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, se çfarë i bie hikme, çfarë është urtësia. E pam se ishte kuptimi Kur'anit me detalet e veta. Kuptimi i holësishëm i fejes, kuptimi i holë i fejes, kuptimi i zbatimit të fejes, të gjitha këto janë nga hikmeti dhe urësia që jep Allahu te bareke ve teala kujt të doje prej robëve të vet. Pastaj tham se kjo është ajo që ka i përket historisë shpjegimeve të vjetra e që janë baza e shpjegimeve. Që ne mund t'i quaj pra me gjuhën e re shpjegime klasike të marrura nga njerëzit e parë, sahabe, tabiin dhe tabi tabiin. Pasaj do të vazhdojmë sot me lejnë Allahu te bareke ve teala që të përmendim nga historia e dietarëve të muslimanëve si e kanë pa hikmetin. Pasaj do të ndalemi me lejnë Allahu xhelalu dhe me dietar bashkohor se si e kanë shpjeguar
urtësin e përmendur në këtë ajet të Zotit Tebareke ve Teala. Pre djetarë dhe zërë që është marë me urtësi dhe kërkimin e urtësis, është edhe hoxha i njohur Ibn Qayyim El Jauzije, rahmetullahi alej, Zotit e mëshirove, mëshirën e madhët e tina. Ka përmendur librin e tij me Deru Yusselikin, çka është urtësia? Dhe përmendëm vëzën e gjiratën e kaluar se nuk kemi në gjuhën tonë fjalë më të përshtatshme për fjalën hikme se urtësia, dhe kështu duhet ta mësojmë, ndërsa më afër është që ta përdorim hikmetin, nga se kështu e ka përmendur Allahu te bareke ve teala. Fadi ibn Qayyim El Jauziye në Madarij us-Salikin, duke shpjeguar fjalën e hoxhës El Harawi, i cili ka shkruar librin Manazil us-Sa'ilin, thot Ibn Qayyim El Jauziye, e ka ndarë, do më dhënë hoxha El Harawi, urtësi në tri shkallë. Dhe në të kaluar në vëzër ka qene zakoni që me folë dietari shkurt, por kur janë ngushtu mendjet, o dash me e gjanue, dietari shka vjen pas. Dhe kjo bicikletit të dietarët që vinë vonë. Qëfar ndohë vëzër? Por shembu, ne e gjem pengamberi jonë sallallahu aleyhi sallem, e thot një fjalë shkurt, një fjali. Dhe shpesh ma dje pyesi njerëzit, pse një fjali e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam shpjegohet me një ders, dy derse, tre derse? Nga se mrena fjalijes ka domethënie, ti nuk i sheh. Mrena fjalijes ka përmbajtje, ti nuk i sheh. I sheh dietari, i sheh ai që e kupton gjuhën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. E njëjtë vëzër është edhe me fjalët e sahabeve, tabiinëve, sa më nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa më pak kanë folë. Sa më këndej, sa më shumë kanë folë. Pse? Se nuk ka mujt me nxjerr njeriu kuptimin e ngjeshur në fjalët e të parëve të muslimanëve. Thot El Harawi, Abu Ismail El Harawi, thot shkallët e urtësisë janë 3. Thot Ibn Qayyimi dhe i ka cituar me radhë. E para prej shkallëve, ka thënë El Harawi, "En tu'tiya kulli shay'in haqqan wa la tu'addihi hadda wa la tu'ajjilahu an waqtihi wa la tu'akhkhirahu anhu." Ka thënë shkalla e parë e urtësisë, vëzër, nësa urtësia, vëzër, e përmendëm se ka në hadith nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, se urtësia është kërkesa e këtë besimtarëve. Pra besimtarë e kërkon urtësia. Ne duhet ta kërkojmë urtësien. Këtë Kur'ani është urtësi. Allahu xhelalu ala ka bëu pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam njëri të urtë. Nuk e ka bëu njëri, siç ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, unë nuk jam grindavec. Dhe ka ardhë të vërat, i përshkruar për nga mbire alai sëra dhe selam, nuk e qënë zani, nuk bërtet, sallallahu alai sëllem. Sipse s'ka nevoj, me autoritetin e urësis, aj i ka kryje punë, sallallahu alaihi vësallem. Thot El Harawi, shkala e pare urësis, sile a dhe zër, thot, që gjdo gjëje t'ja jepsh haku në vetë. Gjdo gjëje t'ja jepsh haku në vetë. Tani shiko shpikimi. Mos t'a kalosh kufirin, mos t'a shpejtosh nga koha e vet dhe mos ta vanosh nga koha e vet. Ibn Qayyim el-Jauziye tani e shpjegon nga se kjo fjalë zot ka shumë mana. Ibn Qayyim el-Jauziye e shpjegon. Thot: pasi që të gjitha gjërat që i ka krijuar Allahu te bareke ve teala kanë shkallët e zhvillimit, hakët e veta, të cilat zbatohen përputhje me shariatin dhe me universin. Me shariatin dhe me kaderin në univers. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, krejt gjërat që ka kriju Zoti jonë te bareke ve teala kanë kufi dhe funde. Pra e ka një fillim edhe e ka një fund, dhe mes kësajna ajo zhvillohet. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, dhe gjërat që ka kriju Allahu xhela kanë kohën e vet, nuk vonojnë e as nuk vinë më herët. Kështu është kaderi Zoti xhela, as nuk vonon, as nuk vjen më herët. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, ka për qëllim hoxha që urtësia është në ruajtjen e këtyre gjërave. Cila e vetë urtësia? Urtësia është mi ia dhën hakin sicilit sen, as më shumë, as më tepër në vaktin e vet. Edhe një herë, mi ia dhën hakin sicilit sen, as më shumë, as më pak në vaktin e vet, as më vonë, as më herët. Ç'kjo është urtësia, vëllazër. Krejt çka kam u thënë çtu. Krejt çka kam u thënë është që këtë fjalë. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, thot çdo gjëje duhet t'ja japësh hakin që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala me shariatin e vet dhe kaderin e vet, duke mos e kaluar kufinin e saj e as duke mos e pru më herët.
Pra mos me qu për të iskajt, as kënde iskajt, por me pru të vija ku ka dasht Allahu subhanahu, subhanahu e tjaraha. As më herët me vakt, e as më vonë me vakt. Thot, wa hadha hukmun am. Thot, ky ligj vlen për të gjitha gjëra që ka kriju Zotin univers. Krejt senove që ka ishet në univers e kanë hakin e vet, eksistencën e vet, dozën e vet, vaktin e vet. Detalet e këtyre vëzër janë qështë imta, sa që kur të shpërndahën shumë, njëri u hëtohet. Andaj tha Allahu Gjellona, me jadhan dikuj të urësien, o hajri madhë, pse, se jo krej vëzër, për shembo, shumica e mjekësijës, o shtë ndërtuar me qita, me e gjeti lashin, me e pin vakt, me e pin dozë, njënën me jahuqë, së funksionon. Me bo me gjeti lashin e smujës, nuk funksionon nëse se pisa duhet. Nëse se pikë kohën e duhur. Andaj për shembull është luftë e madhe. Hapat pijen para bukës a pas bukës? A me pak bukë a pa hiç bukë? A në lukë thatë, a në lukë të mushtë? A të langët, a të balangët? A dy ardhët, a tre ardhët, a pas ardhët, a rëdhët? Këtë jo dhe zërështë, qëfarë? Se ja ka dhe në urësinë Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Ta di përnë e gjëzije. Humbje e këtyre gjërave është pezullim i urësisë dhe humbje e fryteve. Pezullimi urqis edhe humbje e fryteve. Thot i bënkajim el gjuzije, qëfar i bije që të kalohet haku i gjërave? Qëfar i bije që të kalohet haku i gjërave? E ka mori bënkajim el gjuzije shembul sikur kur ti e mbjell një far. E mbjell një far. E ki farën edhe e gjun e mbjell. Abo haku i farës u më mbjell. Thot i bënkajim el gjuzije, qëfar i bje mës me kalu vijën? Thot që mos ta ujitësh farën për tej ujit që ka nevoj në mënyrë që ta fundosësh farën në tokë. Gjëja e parë dhe zërësht e kiti farën edhe dush me gjujt në tokë. Gjëja e parë që du me vashën e do me ujit, hake ka me ujit. Mirë, po i gjujt e ujit ma shumë, ajo s'ka unësi mu zhvillu se i duhet dozët saktuar. Nëse i qënë ujë ma shumë, ajo humbë, del pi venit, del humbë fara komplet. Qëfar duhet? Duhet me i qu ujë aq sa ka nevoj që mos largohet, po mos të mbese pa ujë. Thot i bënkajim, el gjozije, sepse nëse jepet ma shumë ujë, prishet fara dhe zdel fryti. Prishet fara dhe zdel fryti. Pas e thot, qëfar i bije që të mbahet në kohën e vetë? Pro të realizohet në kohën e vetë, ka thanë që mos të korrët, pro ti asë ka e kemë bjellë, mos të korrësh kur se ka vaktin. Që njani e kam bjellë një farë, e ka ujitja, ka bëjë izmetin këtë, edhe ta që ka kapë një krizë, të të shkoj ti mellë që ato ti korri se jam në krizë. Jo, ki nuk është urësi, ti jenë krizë, pa jo ka vaktin e vetë. Ajo zbatë kur ti do, ajo batë kur Allah e ka caktue. Andaj nëse tjetër e iqë para vakti, ti se ke morë me urëci. Andaj ti ki me morë ata gjelbërt. Nuk është e pjekta ajo. E nëse nuk është e pjekta, kam e të bëdam. Dhe zërki që të janë urëci që i ka përmenë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i kanë shpjeguar djetarët në komentin e këti ajeti. Gjithashtu do t'i bënkajim el gjozije. Njëtë vlenë edhe për lënjën e ushimit edhe pijes edhe veshjes. Thot i bënkajim el gjozije. Thot, njëri ju në të zhitë të gjërat duhet mi adhan hakin e vetë, mës me e kalu e dozën, mës me e mangësue, edhe mës me jahuq kohës. Kjo dhe zërë zakonisht njerëzit njënën jahuqin. Zakonisht njerëzit njënën jahuqin. Andë duhet me lutë Allahun subhanahu wa ta'ala, që zotë i unë të bare kjo wa ta'ala, me na furnizua me qëfar, me urci. Thot i bënkajim e gjozije. Pra urcija është, do gjënë dhe, kjo definicion i bënkajim e gjozijes. Thot, urësia është bërja e veprës që duhet bërë në mënyrën që duhet bërë në kohën që duhet bërë. Ma thjesht, çka është urësia dhe zë? Me ja qëllu qatë punë që ka dush me bati, mënyrën që ish dush me ba, edhe në kohën që dush me ba. Apo? Dhe zë shkit shëriati o që tu. Ti e lezon një ajetë apo një hadith për nga mërë e sallatë sellem. Me e kuptu që ka thanë, hapi parë.
Pastaj, çka ka dashur me dhan, çush me e vepru? Ti mundesh me dhan, por shemo për Jonsan pas ka thon me fal namaz, po si me fal namaz? At dush me vet. Pastaj në kohën çka dush me bë. Nuk mundesh ti kur dush më çu më fal. E as kur dush me dhan zeqat, e as kur dush me agjeru, e kështu me ra. Këtë Allah xhelal, pe asaj çka Allahu xhelal e ka bër për urtësisë të Kur'anit. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyyah, Allahu xhelal xhelalu ia ka dhan hikmetin Ademit dhe bive të ti. Andaj, njeriu më i plot prej bive të Ademit është ai i cili merr nga baba i vet urtësinë. Sikur që nga baba e merr fizionomin, njeriu i plot thotë Ibn Qayyim el-Juzeyyah është ai i cili ja merr urtësinë babës vet. E jo vetëm pamjen, por ja merr edhe urtësinë e Ademit vëzët dhe bitë e Ademit me çka janë furnizuar me urtësi. Hisën më të madhe kanë pejgambert, edhe është porsohës urësia me Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyyah, krijesat më të plota janë pejgamberët salavatullahi ve selamu aleyhim, wa akmaluhum ulul azm. Pejgamberët janë njerëzit më të urtë në botë. Pastaj më të plotit prej tyre janë ulul azm. Pas pejgamberët ulul azm. Dhe më i ploti nga ulul azmi është Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Andaj Shekhu Usame të Imi dhezën në një prej fjallëve të ti, qëfar thot? Kret pun të mirat pengamberve, i kam ledhe Allah të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Andaj me ndjekin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem dhezër, ti shkon mas ketë pengamberve. Ibrahimit, Isajt, Musajt, ketë pengamberve, Shekhu Usame të Imi dherë të Ademi, ti shkon mbas atyre me çkumën mas Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe me refuzimin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ti ke refuzu ketë pengamberve. Këtë që ka ka kriju Allahu gjave pengamberve dhe i ka dërgu të urt dhe me urtësi dhe me mesaj hynor, ti refuzon ato. E lushpe Allahu gjave që Allahu të naban prej i tharve të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Ta di Ibn Qayyim el-Juzeyyah, për këtë arsye Allahu gjele gjelaluhu në Kur'an e ka përmend si begati të umetit Muhammedit aleyhi sallallahu aleyhi sallam se u ka dhën urtësi. E ka përmend Allahu gjele në surën Nisa, wa anzal Allahu aleike al-kitaba wal-hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Fat Allahu tebaraka wa taala, Allahu ti o Muhammed, ta ka zbritur Kur'anin. E çe fatkeqësisht e lexojna shumë pak Zotin na përmirësoft. Sa pak e lexojmë këtë libër të madh të Allahu xhelel xhelal. Fat Allahu xhelal al-Kur'an. Dhe ky Kur'an, fat Allahu xhelal. Mukan ky Kur'an. Që ju kishë zbit universit, kishë ecë me ta. Lesuji rabihil gjibelu. Ki Kur'an o vëzër, nëse kishë pas zbritjet të kryesat e vdekshme, i kishë ba me hecë. I kishë ba me hecë. Ndërsa në surë Hashr, thëtë Allahu Gjelluara, lau enzel në hadhe l'Kur'ane, ala gjebelin, me jasë pas zbrit Kur'anit një kodrës të madhe, në rajte u khashian, mu të sot dian, në khashit illa. Mi a pasbit kodrës Kuranin, e kështë pa kodrën të përullur, mu të sot dian, duke u qatë, copan nga frika prej Allahu Gjellu Ala. Na e kena vëzër, mushafin të shpija, në telefon, ama ma interesant do Facebooki se Kuranin. Dhe kjo vëzër ketë argumenton për qëfar, për imanin tonë. Sa do që filozofojmë, sa do që shtirëm, ja aktrojmë, sa do që bëhemi musliman të mirë para njëri tjetrit dhe i duar të rokasim njëri tjetrit, ajo me të cilën matemi të Zoti është me këtë libër. Sa e lexojmë këtë libër, as e dojmë Allahun xhelel xhelal. Sa e ndjekim këtë libër, as e dojmë Allahun xhelel xhelal, të tjerat jesin pallavrat për me e ka përci dunjaja. Nuk shkon te Allahu asnjë sa gjetat. Thot Allahu xhelel xhelal, ti o Muhammed e ke zbrit Kur'anin edhe hikmetin. E hikmeti çka tha Imam Maliku është suneti Muhammed sallam. Si zbatohet kjo praktikisht? O hikmet. Pse? Se është urtësi, është urtësi me lezu Kur'anin dhe si cilin ajet me nëzirë në sunet. Qka i besi cilin ajet me nëzirë në sunet? Qush me praktikue? A në tje gjenjë njëzit vëzër, se kur lezojnë Kur'anin vetë, qëfar thonjë? Po s'kum kuptu kur gjo. Kur'anin nuk kuptohet post në përmet Muhammed sallam. Dhe djetarën. Pse? Sepse ata ta nëzirën ti kajmakin. Sikur që ta shohim me lejnë Allahu te bareke ve teala. Gjithashtu vëllezër, Allahu gjitha ka përmendur surën Al-Baqara, ajetin 151 lexuam në ligjëratat e kaluara, se Allahu gjitha ka përmendur në këto ajete si begati ndaj këtij umeti urtësinë, hikmetin që ka dhënë Allahu te bareke ve teala. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyyah,
sistemi mbajtës nidham, sistemi krejt që e mban universin, është i lidhur me këtë cilësi. Është i lidhur me këtë cilësi. Wa kullu khalalin fil wujud wa fil abdi fasababuhu al-ikhlalu biha. Thot, çdo defekt në univers dhe në ekzistencë dhe te robi vet, sebepi i kësaj është mungesa e urtësisë. Pra, kudo që shërën, shkaku i urtësisë. Kudo që shërë çrregullim, s'ka urtësi aty. Shikoj se Allahu si ka kriju këto gjërat me urtësi. Shikoj trupin e njeriu. E ka kriju Allahu gjatë trupin e njeriu. Krejt vëzër janë harmonit lëvizës qatë sa ju duhet. Qatë sa ju duhet. Asë nuk tjep temperaturë ma shumë, asë ma pak. Qatë ju duhet. Të tërat funksionojnë me qëfar? Në harmoni. Njënë më përprish i thonjë kancer. Pse më thonjë kancer, o vëzër? Kancer, adi shka i bje? Shtim i qelizave të një organit caktum. Apo munges. E han organi vetë vetën. Apo e shton vetë vetën. Po kanceri shpesh, Allah i shërof të sëmurët e muslimanëve, qëfar ndodhe zërë? Ose shtohet, i bëhet njëri jutë, zotin arrujt, e met, shtes, ose ja hanë organin. Kjo pse dhe zërë, se së është harmoni diqka, nuk onë harmoni. Shiko dhe zërë, gjithë fatë me mija dhe miliona, që lizën trupin tonë, funksionojnë me urësi, asë njëra tjetër nuk ja ze udhën. Asë njëra tjetër nuk ja ze udhën. Këtë kjo dhe zërë, thotë i mënkajim e gjëzije, bëhet me urcina Allahu subhanahu, subhanahu e teala. Thotë i mënkajim e gjëzije, njeri ju mëj plot për këtë njerëzve është, a i cilë e ka hisën matë madhe të urcijës, të urtësis. Ndërsa njeri ju mëj i mangë dhe noksan, është a i cili, është ma larkë urcijës, është ma larkë urcijës. Pra, thotë i mënkajim e gjëzije, urcija i ka tri shtylla. Urtësia i ka tri shtylla. Një, ma i me dhe zë këto të duen. Urësia, se këtë na e mojna vetë në paksit urtë, kur flasim, e kur lëvizim, ma dje kur je jabë në dikuj dorën, mu nëmi më ka du se, me zi se i kam 20 vjetë, po i kam 50 me përvoj. A ma përshemo shpeshe shkujnë, na përshemo më kam su jeta, 10 vjetë i ka, më thëmë kam su jeta. Se të kam su Allah, ke lujtë lojna dhe rritash. Po edhe 20 dhe 30 zë mi pas, zdo me nënë që kem su pa në qka për jetës. Po edhe 50 mi pas. Zdo me dhe në që kemë su për e qka. Mirë po si sa di për njeve mba një dosë saktuar të urci. Sot i për në kajim e lëgjëzije. Urcija i ka tri shtylla. Një, ilmi, dhja. Pa dhja s'ka mundësi më ka një urt. E para. E dyta, el hilmu. El hilmu, dhe dhe do më thanë, butësi. Hilm, do më thanë butësi. Hilm, konkretisht i bja dhe zër, me vepru, në bazë të ilmit. Andaj ka thonë nga Muhammed alayhi salatu wassalam, hadith nga Imam Bukhariu, inma al-ilmu bit-ta'allum wa inma al-hilmu bit-tahallum. Ilmi jo me këtë kërkumën e dijes, edhe butësia me kërkumën e butësisë. Por njeriu gradualisht shkon duke e përfituar cilësinë e butësisë. Dhe e treta ka thonë wal anat. Dhe me punu kadale. Kadale dhe zot nuk i bie, ka mundsi duhet me ngajt, po i bie kadale. Çish i bie kadale? Por shem Allahu i jallë zot thotë وسارعوا الى مغفرة من ربكم. Ngut në me ezan falin e Zotit. Njoni thot çish më gutë, çish më punu kadale. Sa çka thoj. Kur thirë ezanin, vëzër, do të më gutë me ezan namazin. A do të më gutë. Kur thoj hayya ala salati azn jami. E çka i vjen tash me punu kadale, ku të falësh falu kadale. Pra ti edhe je gutë, edhe ke punu kadale. Kjo është urtësia. Ngutja jote në xhami është veprim i duhur. Ke punu kadale, e ke menu mirë edhe je ngut. Andaj Musa a.s. shkoj të ngajtë të zotit vetë, tha o zot, ngajta me ezan knacin tane. Andaj ngaj me ezan knacin Allahu subhanahu, subhanahu e tjara. Thot i mënkajim el gjozije, ndërsa defektet dhe gjëra që e prishin urësin janë, një, ignoranca. Së mundet edhe ignorant edhe i urtë, s'ka mundësi. E para, e dyta, tajsh. Tajsh, dhe zër i bje, ta ashe o me fluturua. Buk falisht i bje me fluturua. Po një njëri që fluturon, së është i urtaj. Një njëri që përshemu së menon fare. Në shka, këtë, a përshemu me i thanë, përshemu, a fluturon telefoni, po nuk i dijet. A, tamam, kjo të tajsh, ki fluturon me mene. Ta një dhe që tajsh, ka të më manë, për këthejet përshemu ngutje, në zitimi tepër. Ska mund si njëri që ngutët, më koni urt. Dhe e treta dhe zë ka thanë, el agjele, edhe mësë bunu me agjele. Mësë me i morë gjërat me hujumë.
Pra duhet njeriu, nëse i merë zërat me ujum, ja prishin urcin. Edhe thot i bën kanjim e gjozije, gjahili s'ka urci, e asaj që ka fluturon s'ka urci, edhe as i nguturi nuk ka urci. Pasaj vazhdo një bën kanjim e gjozije dhe thot, shkala e dytë e urcijes, thot El Harawi, shkala e dytë e urcijes është, en të shhede nadhar Allahi fi wa adihi. Kjo dhe zërë tani kërkon një vëmëllje të shtuar, që ta kuptojnë mirë. Shkala e ditë e urcisë është, thot El Harawi, në Menazilu Sairin, thot, që ta dëshmojë robi shikimin e Allahut në premtimin e ti. Qa i dhe kjo? Thot i bën kajim El Gjauzije. Kjo i bje, se urcija është që ta dish dhe ta njohësh urcin e premtimit dhe kërcnimit Allahu Gjele Gjelalu. Ja. Ta njohësh urcin e premtimit dhe kërcnimit. Pse ka kërcnu Zoti? A kërcnon veç këtë këtë? Pse ka premtu Zoti Gjele Gjelalu? Në kërë e mendon dhe zërë njeri ju i urte e mendon. Pse Zoti ka thonë bëmirseve dhe muslimanu ju japë gjenet? Këtë du të mu meditu mirë. Pse ju ka thonë kriminelve dhe pabesimtarë dhe unë ju djegi me zjarë? A ka njëri dhe zërë, ndërsa e kemi morë në emën Allahu i urt, Allahu s'punon pa urtësi kur gjo. E thot, pjesë e urtësie së robit është që ta mediton dhe studion mirë, pse Zoti ka përëntu dhe ka kërsnue. Thot, vë të shhedu hukmehu fi kauli, dhe ta dëshmon urtësin dhe gjykimin Allahu te bareke ve teala në fjalën e Zotit Gjele Gjelelu që ka përmendur në surën Nisa, ajeti 40, inna Allahe la jadhlimu mithkale dherratin, wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran adhima. Fat Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu nuk i ban zulum, Allahu nuk ban zulum asa gjëja më e vogël, kokra e elbit më të vogël. Nëse është punë mirë, Zoti e shton. Nëse është punë mirë, Zoti e shton, edhe për hir të kësaj pune të mirë, Zoti jep shpërblim të madh. Thot Ibn Qayyim el-Jauziyje, robi me urtësinë e vet duhet ta dëshmon, po t'jet dëshmitar, për çfarë? Për drejtsinë e Zotit kur të kërcënoje dhe drejtsinë e Zotit kur të premtoje. Pra Allahu që herë kërcënon, herë premton. Ti çfarë thua? Ti thu kjo është me urtësi krej. Këtë ka bëllahu te bareke ve teala me urtësi. Gjithashtu do të bën kaim el-Jauziyje, që ta dish urtësinë Allahu xhele xhelalu në të gjitha gjykimet e tij, sheriatike dhe të gjithësisë. Pra sheriatike dhe universale. Pra kur thoi Allahu Gjellewala besoni, faluni, japni zeqat, ta di se kjo është me urësi. Kur thoi Allahu Gjellewala mi qilës bjerë shi, qo dil, bëje tërmet, bëje vërshim, merja shpirtin, qoja së mundjen, thot i bënkaj me gjëzije, të dëshmonë në robi se këtë drejci. E se zakonit vëzë, kur vjene mira, a thënë, alhamdulillah, Zoti është më bujari. Por kur gëdet me diqka, kur do të dhjetë me sprov, atë njeri ju se kupton. Tho di bënkaj me gjëzija prej ursis është që të gjitha gjykimet e Zotit qeriatike dhe universale që zbresin mirëbrit ti dëshmon se janë prej ursis Allahu te bareke vë tjala. Në as një gjykim të Allahu të s'ka zulum, e as padreci, e as anim. Nuk ban Allahu gjelalu zërë diçka kuturu. Nuk e shlon shijun edhe me thanë në falni se shumë e shlova, Zotin arrujt. Nuk ja merë dikujt e vladin, apo i qon i smuje, apo i qon i bela, dhe të se përdo me urci. Ti nuk e kupton, aja kupton, subhanahu wa ta'ala, aja din me ilmin e tina. Thot i bën kajim e gjozije, wa in e gjëraha ala ejdu dhalama, fa hua a'delu l'adilin. Shkënë zë këtë shpreje, kupton e mirë. Thot i bën kajim e gjozije, edhe nëse Allahu i qon, edhe nëse Allahu gjele i qon, gjykimet e veta në duart e zullumqarëve, ajo ka ardhur prej më drejtit për drejtve. Për shembull, vëzhgues, çfarë kuptojnë këta? Wa man jarat ala yadayhi huwa adh-dhalimu. Të di bën kaimë gjëzi, ndërsa zullumi i robit është zullum. Shpesh njerëzit thonë, pse bëna u kanë lyj shumë kryetar zullumqar, pushtetar zullumqar, s'na hekën bi qafe, apo zakonisht. Apo për shembull, diskutojnë edhe shpesh mrena muslimanëve se nuk gjikohet me ligjin Allahu xhele xhelalu e kështu me radhë. Dhe zë shpesh anë e këshina veç për një anë. Po thot i bën kaj me gjëzije e ka dhe anën tjetër, cila është ajo. Neve nuk na vjen posa ajo që ka na jena. Na ta.
Andaj Ibn Qayyim el-Juzeyri çfarë thot? Allahu e sjell ligjin e vet prej të mirës dhe të keqës në kallopin e çfarë? E kryetarëve. Por që mund të bëjnë veprat këqija? Apo, kiameti Allah s'ka ardhë. Qysh me e shiju në aivëtsinë asaj të keqe, ta që në Allah një pushtetarë së në qëngrije. Apo, ti thu qka jam të i bo? Le gjunaj në qak. Andaj një ditë për i ditë dhe Abdul Melik ibn Marwan. Abdul Melik ibn Marwan ka qenë khalifja apo kryetari muslimanëve nga Umewit, nga familja Muawijes radiallahu anhu arda. Edhe i ka një njëzit të folë se koha Ebu Bekri dhe Omeri, drejtësia, sot këtë zullum qarë, e kështë të mëra. Në zakonisht vezër, shka folët në qajtore, e dini, këtë shkon të kryetari. A në tipë se thu, unë e kom folë me sekret qatë. A janë filmi jotë. Këtë shkon të kryetari. Po nuk ha me në nëzim se ka shku të kryetari, po shkon të zotë të kryetarit. Te Allahu Gjellë Gjellalu. Edhe i ka mrik të fjalë. Edhe ka hip në khutë bën gjuma. Edhe i ka tha njerëzve, o ju njerëz, mone me se kjo shumë lenë për neve, ku shpesh ankojemi kotë të kotë. Ka thonë, o ju njerëz, më ka arritë se po ankojeni se në pushtetin dhe qeverin tonë s'ka drejtësi dhe po na krahasoni me Ebu Bekrin dhe Omerin, e që ata janë prisat dhe shokët matë mirë për nga Meri s.a.s. Pas e shpar ka thonë, dhe këtu vëzër jau ka këthije ka ona tjetër. Ka thonë, oshte vërtej se ata kanë qenë matë mirë se na, por që tuku jam une, kura kanë Omeri, po shtu kanë Ebu Hurejra, Abdurrahman ibn Aufi, Bilali, Khalidi, Aliju, e sot ku jam une që tu, jini ju që tu, posht. Pra kur ka hipo meri nalt, Ebu Hurera o kom posht. A në një dit për dit dhe i than Aliju të radiallahu anë, o Ali, radiallahu anë, shokit për nga mesam khalifja i 4, i than o Ali, kur ke Ebu Bekri ketë mirë, kur ke Omeri ketë mirë, kur ke Othmani ketë mirë, si erë dhe tjo të lovit ketë, unë nisë musliman dhe me zveti më rrugë. Pra do ishë një minëzirë se ti jaj ai problematiki. Dhe këshu janë njërëzë, vesh një anë e këshirë. Si këshirë se nështë ai veta se bebi që ka pru që ke qërë. Që ju ka thanë? Aliju. Dhe Aliju vëzër a konë maja e trunit. E për nga meri jonë se sellem Aliju ti ka thanë qëfarë? Kur gjikoj Aliju e pretë me sejnë. Nuk e le me thanë, vada, 100% e pretë. Që ju ka thanë Aliju? Ka thanë është e vërdet. Se sa ta të tretë më kanë pasë mu e këshiltarë. E unë ju kam juve. Unë e me juve, qysh me bo si Omeri? Omeri mu më ka vetë, me mu më konsultuhe. Dhe në një këshilë që është Aliju, del bashkë me Omerin, ajo që ka dalë. Por në një këshilë me Alijun, me njërës padrej dhe zulumqarë që i kanë bo fitne, që ka të bojaj? Që të bojaj? Nëse prishën kejtë, që ka të bojaj? A në njëri përshimu shpesh, thotë, a, sot, zakonisht kjo ndohë, që do mos në kone Facebookit. E, mu pas kone në kone Sufjanë Thëurit. Po pse ti mu kanë kohën e Sofjanë të Thaurit? Në ashtë ta ishe kanë qafir në të vakt. Pse ti mu kanë kohën e Sofjanë të Thaurit? Pro me shka po do me thonë ti me këta ti shka kanë në Sofjanë të Thaurit? Se ti Allah të ka bo zullum kërë të kanë gjerë 2020? Jo Allah. Andash ka do t'i bën ka i me gjëzije. Të kuptosh urcin do me thonë. Të kuptosh se ku të vjene kaderi hidhur. Qoftë edhe ndorë në zullum qarit a kjo ka arpi drejtit. Allah nuk i jep pushtet zullumqarit, posh se ky i cili po gjikohet e meriton. Kejt dhe zërmbot sot qka kapi fesadit, ne e meritojna, e kena meritu këtë qka ndonë. Vallaj, thot i bënkaj një me gjëzirë në zedhën me atë, njëri ju qka shepre kaderit, së në thot me gjumë, po e thot me shpirt, atë mba zullum zotit. Në zedhën me atë, volimi i trejt, thot i bënkaj një me gjëzirë, e citoj me njërë dhe zërë, e cit thot i bën kaj me gjëzije, shumë prej njerëzën, pak pështojnë, kur t'i vene kaderi Allahot, prej hithësijës, qëfar të qotë? Shpirti ti i thot, shumë atë mba zullum zoti muë, po tutët me e thanë me gojë, se me e thanë me gojë zgudzonë. A shpesha vëzën a thëna, na ka bo zullum, du t'mu bo kështu, a këni bo këtë kërë mledhën na, a këni bo këtë kërë mledhën na bashkë, këtë e kajnë një të heshtë të razit, thojna, o, unë jam a i miri, po ato qërë du të mundreq. Po, dhe, qëtëra të thonë që ashtu, a i të diti. Të e disën gjdo me zlis, thojnë, jam prish njërzia. Po, dhe, po, edhe unë jam të thonë edhe aja të thonë. Po, ku a i prishti, Allah? Në ka hupi prishti.
do më thonë a krejtë në njësoj. Sepse asë njërë dhe zë nuk merë iniciativën me përmizu vetin e vetë, po e gjuhë në topin të tjetëri. Dërsa ti e gjuhë në topin të tjetëri, ti nuk e ke kuptu e urcinë Allahu të barë kjo e tjala. Thot i bën kajim El Gjozije, me gjithë se kaderi Allahut vjen dorë në zulumqarit, ajo ka arpi të drejtit, ki prapjet zulumqar. Ki prapjet zulumqar. Pra dhe zërë qfarë? Allahu Gjellu Ala imposht të padrejtit me të padrejt. U aqon perandorët zulumqarë zulumqarëve. Së nja ka quë e sahabeve asë një perandorë zulumqarë. Pse? Sepse kur ka hinë sahabiju të Rustemi, i cili o konë palatin e vetë njëndër dy ushtrit më të moja në botë. Dy ushtrit më të moja në botë dhe zë në kone e pengamë samësile të në kone. Bizant edhe Persian. Kur ka hinë sahabiju dhe zë, një njeri, vetë, Ibn Amir, edhe a i ka thonë, qka do ti o biri arabve, edhe u munuaj me josh me jastëka e me ato parët e veta, u konë me veshë modeste, e ka pas një shkop ndor radiallahu anhu arda, edhe i ka mori ka shkoq ato jastikat, ka thonë, nas mashtrovi me këto, neve na ka dërgu Zoti Gjellë Gjellalu. Dhe zërë nuk mundët sa të qoha zullum qarë, së mundët mi hip të drejtit në bikok, ama i hip në bikok kujna, i hip pa drejtit. Pra i pa drejti në ligjën Allahu Gjellora dënod me njit pa drejt. Aja, kuptoni ta një fotografi në vëzër? No, apel kena me vazhdu në Facebook me thonë, e, këtë zullum qartë. Edhe ti mund konë të aj, njësoj vepran. E lusë për Allahun Allahut në e për njësoj të gjithë vijarab bëllar e min. Thot i bën kajim El Gjozije. Wa këdhali këtë arifu birrahu fi men'i. Kjo është e ranë. Thot i bën kajim El Gjozije. Për e urëcijës, që ka përmen Hoxha El Harawi, ka thënë është, që ta dish se kur Zoti stjep, ta kuptosh mirësin e privimit. Që në më dhënë kjo dhe zërë? Dhe shkoj një fjali dhe zërë. Po i bëka i me gjëzi dhe zërë, kër i thot kjo fjali, i thot ma studimit gjatë. Thot ta urëci do me thanë, kur Zoti stjep diçka, ati e lip. Ti dush mu bindë se kur s'po ta jep, aja tu të bo mirë ti e. A njëzit që ka thonë, qebe, umunova po. A umunove po, të ka bo mirë si s'ta ka dhonë. Të ka bo mirë si s'ta ka dhonë. Apo, si kur që njëri ju, dhe zërë, kur e ka e sheni print, apo është vetë print. A ka mundësi dikush me armi thanë, ky i ka 40 vjetë dhe i ka fëmijë 10 vjetë, 5 vjetë, 6 vjetë. Edhe ato lipin, diçka kësë ja uapë, se janë damin e atynve. Edhe njani mi thanë, përshimë, aspo të dhimëna, u mitën të kajtë, bohë mërë me a i butë. Që ka thotaj? Po në pibucijës nuk ja japë. Në pibucijës nuk ja japë. Pimirësijës nuk ja japë. E kjo dhe zërë është letë më kuptu në kësi syreti. Po kur neve nashën Allahu pengesa dhe privime, a e dim që atë nga bo mira po jo? Andër thot që Shejhul Islamu të imi në librin e ti të famshëm, El Istiqame, Rahimetullahi Alej, Allah e më shërot, Shejhul Hoxhën e matë të Islamu, Shejhul Islamu të imi. Thot Shejhul Islamu të imi, shumë për njerëzve, i kanë synu e gradat e larta, edhe i kanë lutë Allah në mi adhan do gradat e larta, kur ka mëri a gjenal, ka ra, që se ka pas venin aty. Po probleme asë kur bje dhe zër, nuk bje të hi për shkale, po kur bje gjuhësh. Apo dhe zër, sa për njerë dhe zër, e lip një pozit, e kur të hi për ati, bje me kryje. Që ka dush me thënë Allah u gjelluara? I jepëm pozicione, që ka i meritoj Allah, jo që ka të i du. Sa njerë i thotë, valla me madhanë mua e drejtoj me njëherë. Valla i didele ka njerë me t'i dhanë t'hupin. Me t'adhonë i punë matë madhe. Apo, lema ti mund kuranin në t'a shpjegoj. Që shkeme shpjegu, Allah? Po, së një të shpjegu djetarët, tu munu me shpirte me mund, këtë dhatë lema muë. Që me t'lanë, Allah? Muslimani dhëtë mukon me ditë pozicionin e vetë. Andaj Ebu Dherri, radiallahu anhu, i thapë nga me samja Rasulallah, banëm krijetarë, bema një qytetë edhe muë. Qëka i thapë nga samë? Shikon minjerë, fillimi shka i thapë. Andaj shikon nga zemë, këdhalike ta arifu birrahu fi men ihi. Urci është me ditë mirësinë e Zotit kur stjepë. I thapë nga samë Ebu Dherrit, o Ebu Dherr, unë e du ty shumë. Ebu Dherri tha, o ja Rasulallah, bëmë be krijetarë dhe mu se shumë u banën, bëmë edhe mu një qytetë. I tha për nga mësam, o e badar, unë e du tije, tije i dopt, me ta dhanë të bandam. Po këshire Khalidin Velidin, Ebu Ubejdin, Ebu Gjerrahin, Ebu Bekrin, po taman, ajo i bje taman, për ty nga taman, që kjo shka e kiti. A në vëzë shiko, shpesha dush me ditë se, kur s'ti ebë zotit i shka, musumuna, kë
këto janë zullumqarë, s'ma din kadrin, s'ma... Qëka s'ta din, me pas dashtë Allahu të kishë bo? Wallahi me dashtë Allahu në kishë bo si Imam Bukhariu. A bash me ndonë anë se Allahu gjillu ala, neve në privon nga një pozit, që në Allah e disë në emeritojnë edhe ashtë në jepë, pa Allah e zullumqarë është ta. Hasha vë kelle. Sa njëri me ndonë se njerëzit nuk ja japin hakin. Jo, Allahu se të të dhanë. Wallahi shiko, Sheikh Hulusan Vëtemi dhe ka ndru jetë në vitin 728 hijrit. Në jena 1444, shkruje në kalkulator, 1-4-4 edhe minus 7-2-8, që sa vjetë që nën shekuj ka dek, fjallët e ti lexohen ma shumë se fjallët e tua. Me shkrujtën në Facebook, nuk ka njësaj si kur kushku një kur e nxerëmi, ka dhani Ibn Tejmia. Se kur thua dhe se ka dhani Ibn Tejmia, du të me heshë si cëli. Me bë me folë si dikush këndër ti, ati i bje nami, jo i Ibn Tejmijës. Njëni thotë, po ku e morë ki këtë namë? E po gjenje ti. Ja ka dhënë Rabbul Alamin, Zoti i botrave. A dhe zër dush me lidhë me Allahun të bareke vë tjala. Dhe gjenë shka dhëti Ibn Qayyim el-Juzije. Dije se Allahu subhanehu vë tjala, është bujari i cili, sa do që jep nuk shterët, sa do që me të djathën e ti, jep begati, a i nuk indanët begatia. Andaj nuk e privon do një begati prej begative ndaj dikujna, vetëm se në të ka një urci të plot, sepse aj nuk pengon nga skamja. Aj nuk jep, kur s'jep, pse s'ka. Ti dikuj ti thue, o vla, ka mundësi me mnimu, thot, s'ka më vla, u kri e mora veç. Po kur ti zotit ti lipe dhe s'tjep, ta shti thuaj ka, pse së m'jep, ka diçka tjetër. E lypa tjetër. Kjo është urcija. Thot i Ibn Qayyim, Ibn Qayyim el-Jauzije, urtësia e ti nuk vjen ndesh me bujarin e ti. Urtësia e ti nuk vjen ndesh me bujarin e ti, sepse Zoti i Madh, subhanehu e teala, mirësin e ti nuk e vendos pos në vendin e vet, edhe në vaktin e vet. Edhe njërë dhe Zoti i Madh, urtësi nuk e vendos pos në vendin e vet, edhe në vaktin e vet, me dozën e vet, me urtësinë e asaj begatie. Nuk ja ka dhënë Allahu dikujt çka i ka dhënë për begatisë. Çfarë do lloj begatie, vetë se ka merituar. E ka merituar. Qoftë dunjë çoft ahiret. Qoftë dunjë, qoftë ahiret. Tadi Ibn Qayyim el-Jauzije, sikur Zoti ta lironte rrezikun për robrit, do të bënin fesad dhe do të shkatroheshin. Sikur Allahu xhelalu te dinte hajër të kafirat, do t'i bënte që ta pranojnë imanin. Dhe kjo vëzhgon meselja më e koklavitur të njerëzve. Pse Zoti se ka uzuni qafir? Pse Zoti se ka uzuni pagan? E diaj? E diaj që ka ka në zemrën? E tina. Andaj Allahu u gjilohet ka dhe në Kur'an e surin e Enfal. Walau alim Allahu fihim khajran, le esma'ahum. Me pas dit Allahu khajr të qafirat, pro aje di që s'ka khajr të ta, i kish ba musliman. Po si ka ba? Nuk është uzu, dikush vezër që është uzu, Allahu në ba fejtë uzuarve, vetë se me dijen e ti. Nësë me nëse ti, sigur që njerëzit po mundohen më bo supermen asat. Wallahi po, mjerisht. E lusë për Allahun që Allahut na udhëzën. Udhëzohet edhe me nëse, he, po une, u ka di që ka mu udhëzu. Ku e ki le gjuhë, Allah? Në kërrisë babës a. Ku që ka di? Nërko që në lexojnë në Kur'an, ku thëtë Allahu subhanehu e teala, o Muhammed, ma kun të të drime lë kitabu, walë lë imanu, o Muhammed, ma i miri njerëzve, ti se ke di që ka në Kurani dhe që ka është imani. Ki miskini, thotu ne kam di që ka mu udhëzue. Shubon e vakur e ditë ti, Muhammed Mustafaja se ka ditë ti për ti. Kjo dhe zërë është, kjo në problem se nuk e kuptojnë aurësien. Nuk e kuptojnë aurësien. A në dhe zërë, na sot që këtë si të mos sot, kur njerëzit janë të peshku, janë të këshirë, ku që të devijue. Allah këshire imanin tanë, sa Allah më në me bëtë qafet, s'ki ndorë kur gjohiqë. Wallahi s'ki ndorë kur gjahic. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithin se kanë xhelim me muslimi. Qohet njëri musliman e zak shami qafir. E zak shami musliman e zak sabaj qafir. Allah na kena vakt mutall me dikan. Ky këshir është ka bani, këshir kish ka bani. Wallahi dhe mjë tutë Allahu gjelluara se asë njani për neve se di qishe hek frimën e funit për kësaj dunjaje. Kush e di për neve vezër si ka medal për para Zotit gjellë gjellalu. Qysh kina me dalë? Andaj ka tërshmetu Imam Bukhariu nga pengamberi a.s. se një njeri prej bivet Israelit e ka pas një dos gjunacar. Për dit gjuna ka bo. Dhe ki për dit i ka thonë, balbe vla më zban gjuna, balbe vla më zban gjuna, edhe një dit i ku alodhë. Ka thonë, po ti stafal, Allah.
Unë pikur jam du të kalëzua. Edhe i ka thonë, vallaj, stafar Allah. I ka zbit Allah. I ka thonë, kush ban bejnë e më në tem? Kush o të më përdorë mu emnin? Kush tha ti që i stafali? Me njëherë jam t'ja falë. Edhe ti ti prisha këtë punkt. Para më vëzër na mu kanë që ki njeri. Që ku plët njerë, a, thotë unë ja këmë kalëzu këtina. Se ki penga mela i ka kalëzu këtina. Po ti ma zbari zdi me volë mirë. S'ka kuptu mirë. Ti vaktin se ke gjitë. Ti dozën se di. Ti mesejnë për vetin është se di mirë. Thuja kalëzove atina. Kur ja kalëzove, Allah? Me qka ja kalëzove? Me thonë, hajtë lezëm ajetin. Po katër të thiri hoqën. Po le e ketë marë Allah? Nuk banë kështu. Dush mutut për imanin tanë. Dush mutut, na dush mutut vëzër. Si ja dërzojnë a shpirtin Allah u gjelluara. Na i shumë në njërës dhe që janë konë namazli sot që janë. Kanë arë gjami sot zvinë. Njërës dhe kanë ditë Allah unë sot se dinë. Njërës dhe kanë darë sunit e me mësam sot se dojnë. Dhe Allah na garantomi, thotë Allah u gjelluara në surën e l-mulk. E emin të më nfisëme. Pika garantoni ju pja ti që ka në qilë. Ku e dio dhe një anë i pineve, që ka i ka shujtë Allah i në fund atina? Si, vallaj, kjo për me qajtë, kjo nuk ka për ajgarë dhe zërë. I shojim trejt, që tre muj ka njësë mu falë, do ha gjallartë më ndreqaj. Po ka dale më rëvla se ti, ka dale vëse e lifin me të thonë, që shdi me e thonë ti. Bejen me të thonë, që shdu e të bëjan në Koran, po nuk e di. Po kur u bëllën e tjo gjallartë më thonë, ki pa devijue. Po edhe në pas devijua, ti ki me drejtua. Tu tre muj, alo, pes muj si ki pa një marë. Dhe të me pas kujdes, o dhe zë. Dhe se ka thonë për nga meri jonë, sallallahu sallam, hadin se ka nxjerrë Imam Ahmedi, në mustedin e tina, ka thonë, o ju musliman ta, zë që kini hi, mos i lipni avrejtët e muslimanve, se Zoti ju korin në shpite juve. Vallaj, të nxjerrë Allah një skandal që të qasli s'ke, që që shumë një njërzit. I patëm në para disa vite skandalët, dilëshin skandal pa skandali, po Zoti ja i moshirë që me nalë. O Zoti ja i moshirë që me nalë. O vëzër, du të mi pas frikë Allahot se asë njani për neve nuk e din si ja dërzon shpirtin Allahu Gjelluala. Dhe garantë se të zati shohë minat e njërës dhe janë shumë qëdeqme. Allah, jeton njëri si mu kanë firdo se li. Këtë vështë që këshirë, që kinë se karan, që ki thotan gjaj e nejme a gjepojshë, pak mandal, ki qëtëri, që i të hinë të ba, dhe, vallaj, shkena të ba, a i disë zotin a shaj, ki qena të ba. E lushme Allahun që Allahot në uzoj, ja Rabbel Alemin. Thot i bën Qayyim el-Juzije, Allahu e dim se nuk i ka uzu qafira. Thot Ibn Qayyim el-Juzije. Për këtë arsye, thot Allahu gjithë në surën el-En'am, kër i kanë thanë besimtarët, e ha ulaj i menë Allahu aleyhim in bejnina, qafirat kanë thanë, a matë mirë janë që to musliman, që i ka bo këta musliman në neve jo? Arab shka se kanë pranu fejën kanë thanë, kër u bave Bilali mu bo musliman në jo? Që ju ka përgjitë Allahu gjithë luara? Ju ka përgjitë kështo. Alejsa Allahu bi a'leme bi shakirin. A se di Allahu kush e meriton mu uzu, a je di kush falëndëron? A je di baba dikujt kërja le parët? Njani, a i tjetëri thot, gabim beja kalon këti gjallë, për ki zdebe vla vjev. A zdebe vjev dhe? A i ka baba lartë që zdim, për shumisat e babave e di. A bo, a je di ku tja jep? A je di ku tja jep? Ti thu zullon për mban mu, që shtu duke tije. Po para me në zoti që zgabon kur, hasha dhe kella. Aja nuk e di kur e bandi kanë musliman, Allah unë abofi muslimanve. Aja nuk e di aja kur e bandi kanë qafir, pëse u ka po qafir? Wallahi ti mi apru e ketë argumentit aja prap qafir ka me met. Mësi e pëzër. Ata që janë dudash më talë me fe, ato kanë më talë gjithmonë. Po ti lutë Allah unë ti me ta majtë imanin. Mësumer me ta. Mësumer me ta. Thot i bën Qayyim el-Juzije. E kam dëgjuar Sheikhul Islam ibn Taymiyyah, rahmetullahi alayhi duke thanë. Në komentin e fjallës Allahu Gjeli Gjelalu, a nuk e din Allahu kush e meriton udhëzimin prej falëndëruesve? Ka thot, ata janë të cilët, kur ju jepët imani, ja din kadrin. Wa yashkurun Allahe aleyha, edhe falëndërojnë Allahin për iman. Hoxha i madh, i Jemenit, Abdurrahman el-Muallimi, thot në libën e ti e tenkil, thot, ti, kër e e uzur rrugën e drejt të Muhammed s.a.s. A e ke falëndëru Allah në fillim në barim që t'ka uzu? Apo e ke lafdru vetën se ti e ke gjitë? A i disa e holo dhe zëra kjo? A ti e gjete, a i gjeti tyje? Cële ashtë? A i t'ka gjeti tyje? A i t'ka gjeti tyje? Andaj i ka thonë për nga mberi s.a.s. Allahu gjelluara, e lem mje gjitë ke jetimen. Asje kanë ti e ti më Muhammed? A mush me më hu? A muna me më hu dhe zëna se në në konë rrug e Zotin në ka prunë gjamija? A muna me më hu?
Jo, së mune më u. A mune shme më u si e ka një gjithë muzik, e ndegradim, e i devijum, e zotit ka morpi u dhe ka thonë, hëtë që të falu. Edhe së është i kur ke arme falë me thonë, e po une vetë erdha. Subhanallah. Po që ishme në erdhe? Po pse se erdhe një 5 minuta para se me duzu Allah? Po pse se erdhe një 5 orë para se me duzu Allah? Se deri sa ka ardhë, urdhë i Allah, s'ke pas takat, si kur që së më povena i tjetëri. Andaj tha Shejhu Islam Ibn Tejmije, thot janë ata të cilët e din kadrin e imanit, a e di imanit sa i madhë vëzër. Allahu na i mbush zemrat tona me iman ya rabbel alamin. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyje, Allahu jalla jalaluhu nuk jep pos me urtësi, nuk ndal pos me urtësi, nuk devion dikan pos me urtësi. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyje, nëse njeriu i mendon hallat e krejt dunjajës, çka ka në tan prej përsosmërive dhe prej noksan lëkut, pra, ku ka dhanë e ku s'ka dhanë, do t'a gjenë se Allahu ka punuar me ajkën e urësijës. Këtë në veni kje, këtë në veni kje, gjdo se në venin e vetë. Vallaj edhe qafiri që të rëtullu e mbegati, këtë në venëm, këtë në venëm. Lezoj e surën Zuhruf, surën 43, surën Zuhruf, lezoj e të shpia. Ibn Qayyim el-Juzeyje thotë, surja Zuhruf, ty ta shpjegon pse Zoti ju jep qafirave para me bullok. Lexoje. Më lexoje mirë, edhe gjeje. Edhe nëse e gjejnë, do ta kuptosh thellësinë. Pse Zoti ju jep miliarda, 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 miliarda. Ti thua, unë menzi se e dal mujt. Po da, lexoj surën e kupton. S'mund të kupton ndryshe. S'mund të kupton ndryshe. Thotë Ibn Qayyim el-Juzeyje, thotë, nuk është gjallëruar dunjaja dhe ahireti, xhenneti dhe xhehenemi pos me urtësinë e tij. Pos me urtësinë e tij. Kjo është atë që kam rëpërin djetarët në këtë kontekst. Pas atë të Ibn Qayyim el-Juzeyje. Dhe shkala e tretë e urtësisë, se zënë ka përmen el-Harawi, ka thanë, shkala e tretë është, entëblu ga fi stidlali ke l-basirate, va fi irshadi ke l-hakika, va fi isharati ke l-gaje. Ka nevoj për shpjegim dhe zërë kjo fjalë, të zënë e ka përmen el-Harawi. Thot el-Harawi, që të arrish në argumentimin tanë basirën, shikimin e zemrës, dhe në udhëzimet e tua hakikatin, dhe në isharetet e tua qëllimin. Qa po thot? Do gjenë shka thot Ibn Qayyim el-Juzeyje. Thot, ka për qëllim me urtësin e tret, me shkallën e tret të urtësis, që me argumentimet e tua të shkosh në ilmin matë larë që egziston. Cila është ajo dhe? Ka thot Ibn Qayyim el-Juzeyje, dhe ajo është basira, shikimi i zemrës. Për nga mberi s.a.s. me zër, i ka zbit një ajet, surë Jusuf. Ka zbit, thuaj, o Muhammed, kul, innëme, vërtet, une thras, edhu ala basiratin, une thras me basira. E qka në basira? Thot i Ibn Qayyim el-Juzeyje. Basira është që njeriu, ha, ti shkoje prej dijes në zemër, dhe ti shef hakikatët, sikur që ja shes sini gjëra që isha jashtë. Kjo vëzër është maja urtësijës. Ti e shes mikrofonin, librin, tavolinën, xhamin, vetën. Këta isha me sy. Kur të fillosh mi pa me zemër hakikatet e dijes sallahu xhelle xhelaluhu prej Kur'anit dhe hadithit dhe universit që e ka kriju, thot Ibn Qayyim el-Juzeyje, atëherë ki fillu me pa me zemër. Kjo urtësia maja urtësies. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyje, e këtë veçori e kanë pas të partë sahabët e pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, dhe ajo shkala ma e lartë e ilmit. Ka thënë Allahu te bareke ve teala në surën Jusuf, ajeti 108, kul, hadhihi sebili ed'u ila Allahi ala basira. Thua jo Muhammed, kjo rruga ime thras për të Allahu ala basira, duke pa. E njëni thot, po unë nuk e shove gjadën e ahiretit, shijet me zemër. Shijet me zemër. Andaj, basar i thonë sinit, basira i thonë zemrës. Kur shem e si i thonë basar, kur shem e zemër i thonë basira. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyje, thot, ka për qëllim hoxha që njeriu të mrin në të pamurit e veprave të Allahu të bareke vë tala dhe shëriatit të ti, majën e dijes. Ti me thonë u kryu, në që e shëtë dunjan e shëtë akhiretin. Që shëtë dunjan e shëtë, e shëtë akhiretin. Pas e ka thonë, fjale e ti, dhe në uzimin tanë të mërish hakikatin, thot,
është për qëllim që kur të udhëzosh dikan prej njerëzve të tjerë, që ta udhëzosh në hakikat, që ta drejtosh tek hakikati dhe mos ta lish ma pak se hakikati. Dhe bon, kur ti folesh dikujt për udhëzim, ti folesh të e vërteta. Jo hajde të une, po shko të Allahu Gjellë Gjellë. Jo ngo muë, po ngoje për nga berin sallallahu alaihi wasallam. Kjo hakikati dhe kjo hakikati. Andaj shumë për njështë dhe thot Allah jama patarina une jam. E pse të jo Allah? A zban pa tyje? Ja, pa mundë se zban. A di pa kanë zban edhe zhët? A di pa kanë zban? Pa për nga berin sallallahu alaihi wasallam edhe pa sahabët. Pa të tjera? Pa të tjera ka mundësi. Ka mundësi. Nëse njoni me popi neve, shartë timanit vetë vetën, kjo nuk ka ndodhë pos në zamanin tonë. Lusë për Allahun Gjelloha, që Allahu të bare kjo vë tjara, na jep kuptim të duhur të fejes e tina. Thot i bënkajim El Gjozije, nërsa me fjallën e ti, ka për qëllim që me fjallën e ti, që me isharetin tanë të arrish majën, ha, thot e ka për qëllim që njeriu, ha, kur të fletë për Allahun Gjellë Gjellalu, kur të banë isharat ka Allahu të bare kjo vëtjala, dhe kur të banë me shenë ka Allahu të bare kjo vëtjala, thot, të kalon nga të gjitha dëshirat e veta, t'i zbraz ato, dhe të mbetët vetëm dëshirë Allahu Gjellë Gjellalu. Me një fjarë, thot i bënka i me lëgjëzije, mos të shemo vetën, po veç Allahu. E këpëtë dhe një? Kur t'i thujsh dikujna, te Allahu, ka Allahu, Allahu një, këtu s'dush me pati vetin, as gishtin tan. Apo, e jo, ban ma një fatë Allah, prejtë se gishtin tan, se këmë djelë Allah. O Allah i dashë, Allahu Gjelle Gjelalu, ti dush me arru vetën, ajo është vetëm, ajo vetëm, s'ka tjetër. La ilaha illa hua, s'ka diku qëtë përveç Allahu Gjelle Gjelalu. Qëka do t'i bën kajim e gjëzije? Kur të banjsh me isharet ka Allah, neve kër e qojmë gishtin e të uhidit, qëka thojna? Une e kumë që gishtin. A harrojmë se madhështia e tij për qëllim u bë isharat. Kur ti e çon gishtin, janë dy mundësi. Me kallëzu që ti je musliman, edhe me kallëzu se Allah ja i madh. Thotë Ibn Qayyim el-Juzeyyë, urtësia te e dyta, me kallëzu që Allah ja i madh, jo që unë e kum çu gishtin. Se këtë gisht, këtë e kanë, ama se përdorin për tauhid. Elus me Allahun që gishtat tonë mos dëshmoj pos për tauhidin. Kjo vëzhgjerë që ka përmend Ibn Qayyim el-Juzeyyë dhe kjo llogaritet nga dietarët e vjetër të muslimanëve. Nga djetarët e rrivë dhe zër, ne do të afilojmë, sa të kemi ko, pas taj do të vazhdojnë me lejnë Allahu të bare kjo vëtjala. Prej djetarët dhe zër bashkohor, është hoxha i madh, ufesiri i madh i djetarëve bashkohor, i cili ka ndru jetë në vitin 1393, nga Hizreti Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, quhet hoxha Muhammed al-Tahir ibn Ashur, nga Tunisi. Ky hoxha dhe zër ka qenë hoxhi madh. Djetari madhi shuar mushtehit dhe e ka komentu komplet librin Allahu Gjellalu nga filimi dhe rëbarim. Allahu në amëtësof me kuptu këtë Koranin Allahu Gjellalu. Dhe kur ka folë për urtësion dhe zër, është në djetarët që mas shumëti i ka lanur rëndësik se kaptine. Ose dhe zër, sot musliman jetoj në anomali, në katrahur, në kaos, së një mlejët senat. Këti ka shpërndabe që aty duhet njëri më mbledhë. Kurani donë më mbledhë njëri. Me ditë krejtë që ka vepronë, si vepronë. Thotë Muhammed al-Tahir ibn Ashur, në libën e ti, tefsirin të madhë, e të tahriru wa të tenuir. Thotë në fjallën e Allahu të barë kjo vëtjala, el hikme, qka është urësia. Dhe ne e kemi morë vëzër nga këtë libër i ti madhë, e të rëdhët vëllime, ku ka folë për urësia, ne kemi zhjetë që ta sjellim këto më tafërë. Thotë, والحكمة العلم بالله ودقائق شرائعه وهي معاني الكتاب وتفصيل مقاصده. Thot, urtësia është ilmi për Allahin. Urtësia është me e njoftë Allahun Gjelle Gjelalu. Pasta shiko ka thot, dhe me e njoftë holësirat e shëriateve të ti, me e njoftë holësirat e ligjeve të ti. Pse e ka bo 5 vak namaz? Ka një urtësi. Pse e ka bo zëqatin? Ka një urësi. Pse e ka bo zinon haram? Ka një urësi. Kur ti kuptojsh dhe zër holësi të këtyre ligjeve, ti e njef Allahun më shumë. Ti e njef Allahun Gjelluara më shumë. Pas e ka thonë. Dhe ato janë domethanjet e Kur'anit
dhe detalet e qëllimeve të Kur'anit. Edhe një herë rezojmë fjalin. Urësia është njohja Allahut dhe njohja urësive të ligjeve të Allahut, të cilat janë menat, domethënie të Kur'anit dhe hollësirat e qëllimeve të Kur'anit. Kjo është urësia, vëllezër. Pastaj ka thënë, urësia është mësimet të cilat e pengojnë njeriu nga rënja në gabim dhe në fesat. Kjo është urësia, vëllezër. Çka është urësia? Mësime të cilat i merr dhe i përvetson. Këto mësime, kur ti bosh i urt, këto të pengojnë tyje me rënë në gabim. Andaj e përmendëm në ligjëratën e kaluar. Çka i bën gjuhën arabe hikme? Litari me të cilën e lidh kafshën. E urtësia për njerin çka? Mësimet, litart, të cilën e lidhin mos me bë gjuna, mos me bë keq, mos me bë dam, mos me bë zullum. Ti e lidh veten. Ti e she egoja, nxit ka e keqja, por ti thu ka dash se ka Allah. Ka dash se ka pejgamber. Ka dash se ka ahiret. Këtë çto vëzë kur vin dhe ti të bën presion, i thu tamam, leje. U kri. Andaj vëzë, njeriu sa më shumë që ka pi hegmetit, as më i frenuar ç'është. Aq më i frenuar ç'është. Pas e ka thon. Urësia është, këtë të vëzë ka përmendë në librin e tij Tahriru wa Tanwir. Thot urësia është ilmi i nxjerrur nga sheriati. Dhe ky ilm është mësimi i nxjerrur nga hallët e umeteve të kaluara. Çka është urësia, vëzë? Ilmi i nxjerrur nga Kurani. I cili ilm e vëzhgon, kanë vëzhgon, vëzë. Qysh kanë jetu popujt më herët? Çka kanë bëu ata? Çka kanë bëu para neve? Ka pas me mia njerëz, me miliona, me popull, me qindra popull. Thot: "Wa idrakul masalihiddin wa asrarish sharia." Dhe pastaj kapjen e lëvërdive fetare dhe sekreteve të sheriatit. Ti për shembull, vëzë, njeriu vetëm meditue. Ktu para neve u ka populli Nuhit, i Salihut, i Hudit, Shuajbit, Lutit, Ibrahimit, ku janë ata? Çka kanë bëu ata? Pse u shkatrun shumë për tyne? Kanë bëu diçka, vëzë. Kur ti e di për shembull se një shtëpi u kall, atë intereson ti çish u kallën më? Apo zakonisht kur e ditin në ndeshje, thuaj çish kish babën ndeshja, se kanë bërë frenat, a ka rrushit, a çka kanë ndodhur? A na intereson neve, vëzë, kur a shkatrun një popull komplet e ka shkatrur Zoti? Po pse morë u shkatrun çish i kanë tunet u shkatrun? Thot Tahir ibn Ashur, nëse e kupton pëse janë shkatru, që ja urësia. E pastaj me punu me këta. E pastaj me punu që ti mos të bashkë të njëtën. Kjo është urësia, dhe zë. Allah në mopi të urtëve, ja rabbel alemin. Thot, Tahir ibn Ashur, thot, sikur që në ka thënë Allahu te bareke ve teala në Kur'an, pasi që e ka shpjeguar gjykimin e alkoolit dhe komarës, çfarë ka thënë? Kedhalike yubayinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fi ad-dunya wal-akhirah. E kemi marrë këtë ajet, sura Bakara. Kur e kemi marrë? Rakin dhe kumarën. Çfarë kemi thënë, Zot? Se Allahu gjë pasi ka bë kumarën haram, edhe rakin, çfarë ka thënë? Ka thënë, kështu po ua sqarojmë juve ajetet. Ndoshta ju menoni në dunja e në akhirat. Çka më menu? Thot Tahir ibn Ashur. Wa ma'na inzali al-hikmati enneha kanët hasileten min ajati l-Qur'ani kema dhe kërnave min el-imai ila l-ileli. Rahmetullahi alej. Shatër. Thot, hikmeti është që Allah e ka bo haram rakijit. Kjo hikmet, dhezër. Shiko, muslimant me gjithë këtë dopsi shka e kam dhezër, pa prap jam njërzit mas shuar në botë. Se, na, a kemi dhe njëherë me thonë, vada që tu në dilën mës më thirë, për shemull, gruja me thonë mës më thirë burin se kishë sot, sot e ka burën e pi. Ky snin sot. Këtë botë atë zëre ka, e kini pa, i kanë edhe ditët e rakijës, ditë, si do mos tash, tash e kanë dhe shme pije, festojnë edhe pi. Muslimanë zërë me këtë fesatë që i ka kaplu e lusë me Allah, që Allah të në përmison, prap se prap, menën e kanë me veti. Menën e kanë me veti. Ska me thonë për muslimanin, valla prit me të kthjellë se ki, një burë rakijë ka pi, se ka. Qëka të Tahir ibn Ashur? Allahu kur ne ka bo haram rakijen, dërë që tu mjafton, mi po shfar thot. Mirë po nëse ti e kupton edhe shka kumë se ka bo haram, kjo është urësia. A dhe ka thënë Allahu Gjiluala, ndoshta ju kini me morë vashë që ja kumë bo haram rakijen. A në vezër dalimi mes djetarit dhe muslimanve të tje cilja,
aje merë vesh, pse u ka bo haram? Edhe me logike di aje. Aje di, ti përshim u dhunë, thonë rakia haram. Apo, ama aje ti njep, që këta, kemi përmend, këshijat e rakijës, këta. Ti përshim u zinaja, thu haram a zinaja. Po aje di pse amo haram zinaja, se përzijen gjakot, e përzijen ujrat, e përzijen familjet, e bën kopila, kështu me radhë, kur të përmendesh, ti thu. Atëherë dhe kur njeriu e kupton, vallahi thotë Ibn Qayyim el-Juzeyyia, sikur qafirat ta kuptonin se çfarë urtësi ka në shariatin Allahu xhelalu ala, ha? Nuk do të linin asnjë dakik pa e praktikuar fen Allahu xhelalu ala. Unë nuk e di kush. Nuk e din se këtë e mira në fe. Këtë e mira në Islam. Thot Tahir Ibn Ashur, thot: "Wa mimma yahsulu athna'a mumarasati ad-din wa kullu dhalika munazzalu min Allahu ta'ala bil wahyi lir-rasul sallallahu alayhi wasallam." Thot dhe kur e kupton se si zbatohet kjo. Kjo është ursia, dhe zëmë. Por shemë, kur njëri ju e dinë se ka bo për nga mesra më një punë, kjo është ursia, dhe zëmë. Por shemë, sot bo ta që ditët. Si ka mujtë Muhammed e Selam mi ditë dëgjëra, pa ledzu, pa mësu, pa kurgja. Ato se këshinë si profet, alej salat dhe selam. Por shemë, shumë bërë studime, e kanë vërtetu se derri bartë në veti një varkës mujesh. Shumica muslimanëve që kanë marrë ato libra me lezu, e ka çkëc muaj, çkëc muaj. O haram vëllai. Çkaç. Ato që ditën, çka ka bë me zbrit kthi, kjo ha ndaluar rrepsisht. Dhe për ditë bota zbulon, o te ka çkëc muaj, ka çkëc muaj, ka çkëc muaj. Shumica e njerëzve që prekën prej kancerit, jashtë muslimanëve, be çka i te kanë? Pi derrë çka hojnë. Edhe pirakijës. Shumica atyre që i bë kanceri në shumë prej pjesëve të trupit cila është rakia, gjithë ditë ka pirë raki. E kur pirë raki shumë, ja dëmton, i dëmton shumë për e organeve. Edhe i bjen kanceri. E të një dëzër, na e dine veç haram. Aj doktori thot, të e di veç haram. Unë e di dhe gjëra tjera. Apo përshemë urcit e agjërimit. Apo me, tash përshemë njëra për dietave kinese, cilë a dëzër me agjëru. Me agjëru. Vallaj, kur e mërë ti me nguë, aj thot këshire, përshemë, thot dikun që atë ka mesi i natës, ka 3-4, thot, hash ka ki me hangër, thot edhe ndalëm o. E, thot këtë hash me sa një natën. Po ti të silit e pshilit, du thonë si firiftar. Ama jo, si firiftar, saj, s'ka si firiftar. Po, ma thot kjo, e disa e dobish ma, me miliona, thot, qeliza kancerogene që këti hek. Po, u krive dhona, e kena Ramazanin. Që e ti thonë zorë? A me nuk thot Ramazanin, dhe zë. E qka thot Tahir Ibn Ashur? Kur dietari i dhe që to, kjo është i urt. Kjo është i urt. Thot, wa kullu dhalika munazzalun min Allah. Këtë kjo është zbrit pi Allahit. Edhe teksti, edhe kuptimi, Allah ja mëson dikujna kuptimin e fes Allahu te bareke ve teala, thot e cila i ka zbrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot Tahir Ibn Ashur, thot fjala Allahu xhela xhelalu në Kur'an, yu'ti al-hikmata man yasha'u wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allahu jep urcin kujtë të doje dhe kujtë jepët urcija, ju kështë danë khajri madhë, e nuk e mërë vesh këtë mesele, posa i cili ka mendje. Thot Tahir Ibn Ashur, thot, kjo është fjali e cili ka arë jashtë kontekstit. Në mesin e ajeteve të cilat nxisin për me dhanë pasuri, dhe këshilave të cilat i ka zbrit Allahu xhelalu ala dhe edebeve, dhe akhlakeve të, dhe fisnike, se si duhet të shpërndahet pasuria, të cilat i japin bamirësve, qëfar i japin dhezër? Rajahat el aql, ja japin menë në shnosh. Kër njëri dhe zërku me që parën, që ka fa për nga mësëram? Nëse e shqipni një njëri që ka parë, edhe din ku me e quë, ja vlen me lakmue. Në njëri meqëm. Ja ka dhënë Allahu parët, a i qënë të fukarat, një mon, bëhat bamirës. Ti nuk e mërvesh që këtë meselë dhezër, për qatë njëri, vese kur desë. E të eshet i përshimu një njëri vdes, si mësë për pas dek. Dhe një tjetër vdes vdezër dhe jeti gjallë. Jeti gjallë. Tanë mbrezët e përmejdo, banu si aj. Sikur që ne kemi shok të pengamen samë dhe djetarët e muslimanve. Thot Tahir Ibn Ashur. Thot, qëllimi nga kjo ajet është që të përmendët mirësia e këshillave të Allahu Gjellë Gjellalu që kanë ardhë në Kur'an, se si të ndahën pasuri dhe si të ndahën gjërat të sa ti ka përmenë Allahu te bareke ve teala, pasi që arabët kanë qenë në gjahiljet gjahla, gjahiljet ignorant, rrethan komplet ignorante. Thot, kuptimi i ajetit është,
Kjo është prej urtësive të cilat Allahu ka zbrit juve. E urtësit Zotë ja jep kujtë të doje. Dhe këtë libër që na e kena se ka kërkush. Këtë libër që e kena na nuk e ka kërkush. Ne ka zbrit ne Allahu Gjellona, muslimanëve, sa pak si adina kadrin. Paramendojnë dhe zër umetit që i ka zbrit Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Vazhdimisht dhëtë mi thonë lezo Allah. Ajeti i parë i ka zbrit lezo. Një umetit që i ka zbrit lezo dhëtë mi thonë lezo. Ai, dhafi parë i ka zbrit Iqra. Na vazhdimisht dhëtë mi thonë lezo. Madja keni pa të farën gjetin kena ardhë. Ai shka lezo dhëtë mu mledh. Sa ki po kur po unë shumë shka së lezojnë, ti dush mu mledh. Sikur kur për shembull plot me njerëzve se bojnë një punë, te ke po kur shkon me një vend, për shembull, këtë janë dukcije. Ti duket vetë ti thu, a jam unë normal këto? O të thonë çuçu hac hac hac. E pse vazhdon ndodh kjo? Kjo ndodh edhe pse ne kemi lanë dëtirën Allahu xhelalu ala. Ona ti e gjeni njëri për shembull, a ke pas zakonisht njerëzit e përdorin për bajat? Po dhe po. Çka po dhe po? Çka po dhe po? Po dhe po. Çka po dhe po? E përdorin ironinë, sarkazmin pse? Po tash na xhedit kena me lexua. Jo gjithë ditë, o dhe zërë, jo gjithë ditë. Shekhe Hulusam dhe mija, thotë, une në ndër lezoj. Në ndër, kur bime fletë, bismillah, bime me abdes, bime namaz, në ndër lezoj libra. Brenga muslimat, dhe zërë, brenga muslimat është e madhe. Kjo met ka nevoj, po njërës e sëzat, e lezojnë Kur'an, e lezojnë hadithin e më mësram, e lezojnë fjallën e djetarë dhe o komentojnë të tjerëve. Thotë Tahir ibn Ashur. Dëgjone, dëgjone, kjo fjali është shumë, shumë, shumë e madhe. Thot, pra, urtësia është itqanul ilmi wa ijra'ul fi'li ala wifqi dhalika al-ilm. Thot, urtësia është, dhe me këta e përfundojnë, se ka shumë, dëgjone, njëriju nuk ngopët, dëgjone, vëllaj, njëriju nuk ngopët, duke i dëgju fjallë të Allahu Gjelluara, po ma e mirë, dëgjone, qka është, se njëriju kër lezon fjallë të lemave, me syzat të djetarëve ndryshin lezon. Madhe me këta. Ti e lezon një ajet, po thu ka dollëm me gjithë të fjalë, po ky qëra syza ka, ky qërë sy ka. Kur lezon kul hu Allahu ehad, Omar ibn Khattabi, a i qëtër shka shë? Ti e lezon të njëtën, po ti nuk e shefa dhe. Andaj shpesh Omar ibn Khattabi mirë ke sahabët, shok të vetë dhe ke, hajtë komentojë qëta, hajtë komentojë që këta ajet. Edhe në fund të dhe ke, gabime këti. Spedini, Ibn Abbas i pëdi ma mirë. A i fmi ishte. Fmi ishte. A ma i dishka tjetër për lezon dhe. Sepse kishte bërë dua, Muhammed a.s. O Allah, mësoja librin. Mësoja kuptimin e librin. Do gjënë dhe. Thot Tahir, Ibn Ashur. Urtësia është itqanul ilm. Ta përmbush është dijen. Ta përsos është dijen. Ilmin ta kishtë përsosur. Dhe ta një shko. Dhe vepra t'i bësh në proces gjatë realizimit në përputhje me këtë ilm të përsosur. Edhe një herë dhe qka është urësia? Me dit një diçka tamam qysho. Me përsosin më të madhe, me u kone përkryje. Qashtu është? Pasaj kur t'a bajsh punën, me e bon harmonimi që këtë qka e dit tamam. Që kjo vëzër këtë urësia? Edhe një herë, urësia është itqanul ilm. Me e përsos dijen. Një dhjë du të me ditë diqka, se që kjo qështu, nuk livriz piksajla. Pastaj, këtë punt mi hec, në qëfar, në frekuenca, në harmoni, në pajtim me që këtë dije. Se ka mundësi të jetë dini diqka, po i shkon kunder. Të jetë diqka që janë haram, po dhu, haram, haram, po. E po si të shesh haram, haram, po me boje, ata nuk i urtë. Urtësia është që shetë din të përsosur, ashtu edhe me e boje. Andaj ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu do që ju kur ta bani një punë, ta përsosni. Kur ta bani një punë, ta përsosni. Pastaj ka thonë Tahir ibn Ashur duke shpjeguar këtë fjalë, do ta shpjegojë na melen Allahu te bareke ve teala në ligjratën e ardhshme, nga se Tahir ibn Ashur i ka provuar shumë prej fjalëve, nëse te ka komentuar me këtë ajet të madh të Zotit te bareke ve teala. Elus me Allahu xhel xelal, që Zoti jon te bareke ve teala na mundson që të jemi për njerëzve të urtë, të cilat e kuptojnë fjallën Allahu Gjellë Gjellalu, e kuptojnë fjallën e pengamberit sallallahu aleyhi sallem, e lushbe Allahu Gjellë Gjellalu, që Zotë jënë të bare kjo e tjala, ta mundëson që të ndryqohemi me këtë liber të madhë, ta mundëson Allahu të bare kjo e tjala, që nga kjo liber i madhë të marim udhëzimet tona,
nga ky libër të shkon drejt Allahu xhelel xhelalu, nga ky libër ta kënaqim Allahun subhanahu wa taala, elus fe Allahu xhelel xhelalu që Zoti jon te bareke wa taala kudo që kemi çelluar, Allahu të na shpërblej, kudo që kemi gabuar, elus fe Allahu që Allahu të na fal, aqulu qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.